Ata aplikohet testi serologjik sot dhe kur do të kryhet këtë test? Testet serologjike janë ato që ju janë shpeguar edhe dje, janë në mbështetje të diagnozës, pa tjetër në ditet në vijim do t'ju bëjmë dje. Në Shqipëri ku përdojnë dhe maska artizanale, të përdojnë në Shqipëria, janë të tekshme për mbrojtje nga koronavirusi? Pa dyshim që ky është një debat në të gjithë botën, edhe ne të gjithë kemi qenë dëshmitar për debatet që bëhen në të gjitha kontinentet, sepse vjen si pasojë e mungesës në treg të këtyre maskave. Në Shqipëri ne jemi të sigurt që maskat që përdoren për personelin shëndetësor janë ato të duhura me gjitha standardet. Në rastin e policianit është rasti i dytë me Covid në Vera, apo është një rast i ri, a janë përgjegjësime për këtë rast? Të gjitha rastet, qofshin këto në Berat, në Kruj, kudo që t'jenë, i nështrojnë të njëtit protokoll, nuk ka asnjë lloj diferencë, rastet që dyshohen, hetohen, testohen, kontaktet e tyre merren në shqyrtim dhe kështu vijnë. Nuk ka asnjë ndryshim policiani nga rastoja e Shqipërisë.